Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin qendror informativ këtu në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Rama dhe Gonzato mohojnë akuzat e opozitës për bllokimin e integrimit, kërkohet gjithë përfshirje për reformat kyçe, territoriale dhe atë zgjedhore. Berisha akuzon diplomatin e Bashkimit Evropian, kreu i PD thotë se Gonzato po sillet si ambasadori i Ramës dhe se sipas tij dërgoi në Bruksel trillime për opozitën. Policia e Tiranës procedon disa protestues, mes tyre deputetin demokrat Klevis Balliu, akuzohen për hedhjen e molotovëve dhe mosbindjen ndaj uniformave blu. Erion Veliaj rekurs në gjykatën e lartë kërkon lirimin nga qelia. Ky hapi kryebashkiakut të Tiranës vjen pas ndryshimit të vendimit unifikues për masat e sigurisë. Vijmë të njihemi më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato i quajti spekulime akuzat për bllokim të procesit të anëtarësimit të Shqipërisë. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe kryeministri Edi Rama, sipas të cilit vendi ynë është në rrugën e duhur. Për reformën zgjedhore atë territoriale, shefi i qeverisë u shpreh se refuzon ultimatumet, por diplomati i Brukselit kërkoi gjithë përfshirjen. Pretendimet e opozitës se procesi i anëtarësimit është bllokuar janë hedhur poshtë sërish. Kësaj radhe jo vetëm nga kryeministri Edi Rama, por edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzato. Në aktivitetin e mbajtur për ditën e Europës, diplomati siguroi se diskutimet vijojnë, ndërsa objektivat janë të realizueshme, nëse bëhet një punë e mirë me reformat. Kam dëgjuar spekulime për atë që po ndodh në Bruksel. Së pari, grupi i punës është grup pune që bën bashkë përfaqësuesit e shteteve anëtare të BE. Mblidhen me dyert të mbyllura në praninë e KE për të diskutuar. Komisioni Evropian i ka dorëzuar këtij grupi pune raportin e IBAR për të parë nëse Shqipëria i ka përmbushur piketat e ndërmjetme që të kalojnë në fazën tjetër, që është mbyllja e kapitujve. Raporti ka bërë vlerësim pozitiv. Të thuash këtu u bllokua nga X-i apo nga Y-i është të shesësh ajër. Dhe kush beson se ajri blihet, e blen. Sa i përket e reformave, përkatësisht ajo zgjedhore dhe territoriale, kryeministri Edi Rama u shpreh se diskutimet vijojnë, por nuk do të tolerohen ultimatumet nga opozita. Ne jemi të hapur të dëgjojmë me durim çdo që ulet në tryezë për të folur dhe për të dëgjuar. Imponime, edhe ultimatume, edhe qëndrime të paracaktuara, besoj që është mjaftueshëm kohë e gjatë për të kuptuar që me mua dhe me ne nuk funksionon. Ndërkohë për Gonzaton, gjithë përfshirja në diskutime është thelbësore. Pluralizmi demokratik është i rëndësishëm dhe reforma territoriale administrative. Shqipëria duhet të ketë një administratë vendore që të përfitojë nga anëtarësimi i saj në BE. Të gjitha programet që ka BE kanë të bëjnë me qeverisjen vendore dhe rajonale. Ambasadori i Bashkimit Evropian u shpreh se Shqipëria si një vend kandidat për të anëtarësuar në Union, po investon në një të ardhme më të sigurt dhe të bashkuar. Vendi i Shqipërisë është në Bashkimin Evropian. Ky ishte mesazhi inkurajues që kreu i Këshillit Evropian dha në ditën e Europës. Antonio Costa nënvizoi se Tirana duhet të vijojë të thellojë reformat për të bërë pjesë e Unionit. Presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa ka vlerësuar ecurinë e Shqipërisë në procesin e anëtarësimit të Bashkimit Evropian. Me anë të një video mesazhi për ditën e Europës, ai u shpreh se ardhmja e vendit tonë është në Union. Ne besojmë se ardhmja juaj është në Bashkimin Evropian, po bëhet shumë punë e vështirë për ta bërë këtë të ndodhë. Ju inkurajoj të vazhdoni me vrullin e reformave. Së bashku do të ndërtojmë një të ardhme të përbashkët europiane, rroft Europa. Dita e Europës sipas presidentit të Këshillit Evropian duhet të shërbejë dhe si një moment reflektimi për një të ardhme ku sundon paqja. Në ditën e Europës ne festojmë projektin tonë të përbashkët europian, kur antarët tanë themelues zgjedhin unitetin mbi përçarjen dhe bashkëpunimin mbi konfliktin. Ata vendosën të ndërtojnë një të ardhme paqeje, lirije dhe prosperiteti
mbi hirin e luftës së dytë botërore. Ky urim i Antonio Costës vjen në një moment kur Shqipëria tashmë ka hapur të gjithë grup kapitujt, ndërsa pritet miratimi i raportit të IBAR, i cili hap rrugë procesit të mbylljes së kapitujve. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha shpërtheu në kritika ndaj ambasadorit të Bashkimit Evropian. Sipas Berishës, diplomati Silvio Gonzato ka përcjell në Bruksel trillime për qëndrimet e opozitës. Në valën e akuzave për procesin e integrimit, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka vënë në shënjestër edhe ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato. Gjatë një bashkëbisedimi online me qytetarët, kryedemokrati pretendoi se diplomati ka thënë në Bruksel se opozita nuk mbështet integrimin e Shqipërisë. Për sa i përket ambasadorit aktual, unë kam shprehur ky sillet si me qenë ambasadori Edi Rams, masi ky zotëri në mënyrë të vërtetuar ka transmetuar në Bruksel trillimet më të pavërteta ndaj opozitës. Sikur opozita nuk është për integrimin. Lideri i opozitës komentoi edhe protestën kombëtare të së premtes, duke u shprehur se Partia Demokratike është në rrugën e duhur për të rrëzuar qeverinë Rama. Natyrisht, duhet të jemi të vetëdijshëm se rruga paqësore nuk është një rrugë e shpejtë, si ndeshja e stadiumit, por është një rrugë e sigurt. Dhe njerë të siguroj se Edi Rama është në rreth të kuq, është i gatshëm të kishte gjallë të ndjerën nën ta shiste dhe atë për lëkurën e vet. Berisha theksoi se së shpejti Partia Demokratike do të bëjë me dije edhe datën e protestës së ardhshme kundër qeverisë. 6 protestues u proceduan penalisht për protestën e radhës të opozitës në bulevardin Dëshmorët e Kombit, bashkë me ta edhe deputeti demokrat Klevis Balliu, ky i fundit për veprën penale, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të palishme. 6 protestuesit akuzohen për kundërshtim të punonësit të rendit publik, goditje për shkak të detyrës dhe prishje të qetësisë publike. Policia sekuestroi një molotov, lëndë piroteknike dhe sende të tjera. Erion Veliaj është drejtuar gjykatës së lartë me rekurs duke kërkuar lirimin nga qelia. Ky hap vjen pas vendimit unifikues që ndryshon kriteret për masat e sigurisë e që mund të favorizojë zyrtarë të cilët ndodhen pas hekurave. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj kërkon të rifitojë lirinë. Përmes ekipit të tij ligjor, ai ka paraqitur rekurs në gjykatën e lartë, duke kërkuar zbutjen e masës shtrënguese, izolim në burg, në një më të lehtë, arrest shtëpiak apo detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore. Ky rekurs vjen pas ndryshimit të pjesëshëm të vendimit unifikues të vitit 2011 për kriteret e paraburgimit, ndërsa është regjistruar në gjykatën e lartë me datë 6 maj. Sipas praktikës së re unifikuese që u ndryshua me vendim unanim të 16 gjyqtarëve të lartë, gjykatat duhet të marrin parasysh personalitetin e personit të dyshuar kur vendosin masën arrest në burg. Ky izolim nuk duhet të bazohet thjesht në natyrën e veprës penale, por tek individi që i atribuohet ai dyshim. Do duhet të shihet historiku familjar, nëse ka rekorde të mëparshme kriminale, nëse paraqet rreziqe konkrete, po u la në një masë më të butë sigurie. Një tjetër ndryshim është se gjykata e faktit tani më ka detyrimin të shpjegojë pse nuk ka zgjedhur masa më të lehta sigurie, si detyrimi i paraqitjes apo arresti në shtëpi. Më parë kërkoi vetëm arsyetimi për vendosjen e arrestit në burg. E gjithashtu edhe prokurori duhet të argumentojë pse kërkon një masë kufizuese të lirisë dhe jo një alternativë më të butë në kërkesën që paraqet në gjykat. I pandeuri kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj është vendosur në masën arrest në burg që prej 10 shkurtit të 2025-s. SPA ka renditur për të 13 episode kriminale të korrupsionit pasiv e të pastrimit të parave, por edhe vepra të tjera penale. Sipas organit të akuzës që përfaqësohet nga 2 prokurorët Altin Dumani dhe Ols Dado, ai shfrytëzoi postën e qytetarit të parë të kryeqytetit për të krijuar kushte gruas së tij që të përfitonte përmes një skeme korruptive të ndërlikuar. Betejë ligjore e Erion Veliaj krahas asaj në gjykatën e posaçme së fundmi është zhvendosur edhe në gjykatën administrative, ku ka paditur prokurorin që e ka hetuar Ols Dado për emërim të palishëm në vitin 2008. Seanca për këtë të fundit është vendosur në datën 19 qershor.
Bordi i transparencës vendosi të rrisë sërish çmimin e naftës dhe të benzinës këtë të shtunë. Në pikat e karburanteve, litri i naftës do të shitet me 197 lek, pra 4 lek më shumë nga sa ishte më parë. Qytetarët do të paguajnë më shtrenjtë edhe për benzinën. Çmimet e reja do të jenë në fuqi deri në mbledhjen e radhës të Bordit të transparencës. Pas helmimit të studentëve në Akademinë e Sigurisë, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit njofton se përveç ushqimit janë marrë mostra për analizim edhe nga uji i rrjetit. Përpos lëndëve të para dhe produkteve gati për të ngrënë të dyshuara, u krye edhe kampionimi ujit të rrjetit, i cili do t'i nënshtrohet analizimit mikrobiologjik. Pashtu, sipas AKU, specialistët po testojnë edhe higjienën e ambienteve të punës ku përgatitet ushqimi, duke lënë të hapur pistën që helmimi mund të mos ketë patur si shkak drekën e konsumuar nga studentët. Fabiola mbylli rrugëtimin e saj në fermën VIP mbrëmjen e të premtes pasi publiku votoi për ta larguar. Ndërkohë dy konkurrentë rinj, Kostana Amorava dhe Inida Gjata, hynë në garën për çmimin e madh. Mbrëmjen e së premtes është transmetuar nata e 13 e spektaklit Ferma VIP në ekranin e Vision Plus. Një prajm i mbushur me emocione të forta, largime të papritura, hyrje të reja dhe tensione që kanë trazuar totalisht dinamikën në ferm. Që në nisje të spektaklit, vëmendja ishte e përqendruar te televotimi për fatin e Fabiolës pas incidentit të ndodhur gjatë spektaklit të së hënës. Pas vendimit të Agait për të çuar fermeren në një televotim të posaçëm, publiku vendosi që Fabiola të largohej menjëherë nga gara. Po, Fabiola duhet largohet sonte. Por të papriturat nuk mbaruan këtu. Një tjetër moment i fortë ishte kërkesa e Gresës për të lënë përfundimisht garën. Edhe pse largimi ishte kërkuar disa herë prej saj gjatë javëve të fundit, këtë herë vendimi ishte përfundimtar. Edhe kisha pos qef mi ju taku edhe po vazhdoj. Prajmi solli gjithashtu dy hyrje të reja që pritet të rrezojnë ekuilibrat në fermë. Kostana Morava dhe Inida Gjata u bën zyrtarisht pjesë e fermës, duke sjell energji dhe dinamika të reja mes fermerëve. Një tjetër debat që ndezi studion ishte rikthimi në vëmendje i puthjes së Vanesës me vëllain disa javë më parë. Ishte Henry ai që e komentoi ashpër situatën gjatë prajmit, duke e konsideruar të papërshtatshme për publikun televiziv. Megjithatë, ky koment u konsiderua si informacion i ardhur nga jashtë, çka solli reagim të menjëhershëm të Agait. Si pasojë, Henry është dërguar automatikisht në nominim. Henry nga sot shkon automatikisht në televotim. Mes të gjitha tensioneve dhe debateve, një nga momentet më emocionale të mbrëmjes ishte surpriza për aktorin Elvis Pupa. Fillimisht ai u përball me një pjatje praku, ku mes emocionesh ai e njohu menjëherë dorën e nënës së tij. Nona ime. Pak qaste më vonë, surpriza u bë edhe më prekse me hyrjen e saj në fermë. Takimi mes tyre solli emocione, lodh dhe batuta që zbutën për pak qaste atmosferën e tensionuar të kësaj mbrëmje. Ndërkohë është hapur edhe një televotim për të hënën. Në nominim janë DJ Bujaka, Moza, Blerina, Sara dhe Henry. Publiku do të shpëtoj vetëm njërin prej tyre, ndërsa 4 të tjerët do të përballen me sfidën vendimtare të së hënës. Ditët që i lën vendin njëra tjetrës sjellin të papritura në fermën VIP. Teksa rrethi ngushtohet dhe gara shkon drejt rrugëtimit final, ju mos humbisni asnjë moment në 2 kanalet të dedikuara, live stream në YouTube si dhe në ekranin e Vision Plus. Edhe ke pushimet e mia do të vi. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.